Hapat e thjeshtë si të lini cigaren. Bëni një plan, merrni hapa konkret për qëllimin tuaj. Merruni me aktivitete, ju ndihmon të mos mendoni për cigaren. Rrini larg nga njerëzit që e pinë cigaren. Qëndrimi vetëm e katalizon të shqiron për duhan, kërkoni mbështetje. Jeni gjithmonë optimist, besoni në aftësinë se mund t'ja dilni.